Po mirë ju të pasurit, sepse e morët ngushëllimin tuaj. Mirë ju të ngopurit, se do të keni uri. Mirë ju që qeshni tani, se do të mbani zi e do të qani. Mirë ju kur të gjithë njerëzit të flasin mirë për ju, sepse kështu e bënin edhe profetëve të rremë, etërit e tyre. Por ju them juve që dëgjoni, duajini armiqtë tuaj, bëjuni mirë atyre që ju urrejnë, bekoni ata që ju mallkojnë, lutuni për ata që ju keq trajtojnë. Atij që të godas në faqe, kthej edhe tjetrën, edhe atij që të merr rrobën tënde, mos i ndalo edhe këmishën. Edhe kujdo që kërkon prej teje jepi, edhe atij që merr të tuat, mos e kërkoj.